Jo, kryeministri britanik Boris Johnson, por i ati tij Stanley është tashmë në qendër të një incidenti dhe ngacmimi seksual i ndodhur rreth 2 dekada më parë. Stanley Johnson, i cili ka qenë eurodeputet nga radhata e konservatorëve britanik, sipas një deputete dhe një gazetare, pretendohet se i ka prekur ato seksualisht në pjesën e viteve, duke i goditur fort në to dhe duke komentuar se sa të bukur ai keni se diljet, si citohet ai të këtë thënë. To fjalë ai ka thënë pasi ka goditur fort në to deputeten Caroline Noakes, 49 vjeçare, gjatë konferencës Partisë Konservatore në qytetin veri perëndimor të Blackpoolit në vitin e largët 2003, ndërkohë që gazetarja e gazetës New Statesman, Ali Bihi Ria, pretendon se babai 81 vjeçari i kryeministit e ka prekur atë në mënyrë të padenjë. Këto pretendime u bën gjatë një paneli në stacionin televiziv Sky News. Caroline Noakes është i zëvendës ministre e brendshme si dhe kryetare e Komitetit Parlamentar për Gratë dhe Barazinë dhe është deputete që nga viti 2010. I pyetur për këto pretendime, babai i kryeministit Johnson, Stanley, thotë se nuk më kujtojnë fare këto pretendime dhe as më kujtojnë se cila është Caroline Noakes. Megjithatë, s'kam asnjë koment, paçi në fat dhe faleminderit. Stanley Johnson ka qenë eurodeputet por kur nuk është zgjedhur në Parlamentin Britanik. Ka pasur pretendime në libra të shkruar për jetën e tij dhe familjes se martesa e tij me nënën e ndjerë të kryeministrit Boris Johnson ka qenë e palumtur, madje përmendet edhe ndonjë incident i dhunshëm, por i veçuar. Arben Manaj, Top Channel, Londër.